Agjencioni për Rinive Sport ka masakruar futbollin në aspektin e ndarjes së vaucherave. Së fundmi, RSM ka vlerësuar më shumë federata tjera si handbolli, basketbolli e volejbolli, të cilat kanë marrë nga 6 dhe 7 milion denar. Dërsa federata më e madhe në vendin tonë, si ajo e futbollit, është lënë anash duke u vlerësuar me 0 denar. Ky është vlerësim skandaloz i rradhës nga RSM, pasi më herët dolën qesharake edhe me vlerësimet e klubeve të futbollit. Ndarja e vaucherëve nga Agjencioni për Rini dhe Sport vazhdon të mbetet jo korrekte dhe shumë çështje diskutabile. Federata e futbollit të Maqedonisë së Veriut ka mbetur pa vaucher dhe pse sipas kriteriumeve të kërkuara për të fituar të njëjtën, PFM duhej të ishte ranguar një nga të parët pasi ishte një nga federatat më të organizuara të vendit tonë. Por mbi emrin e PFM-s qëndron vetëm 0 denar, përderisa federata tjera si handbollit, basketbollit e volejbollit do të përfitojnë nga 7, 6 apo 5 milion denar. Ndërkohë nëse shohim edhe listën e klubeve të futbollit, as aty nuk qëndron ndonjë shifër për t'u lakmuar, pasi në rend të parë janë radhitur klubet e handbollit si Vardari, Metalurgu dhe Eurofarmi me nga 7 dhe 6 milion denar voucher, përderisa klubet e futbollit si Vardari, Rabotnički dhe Shkëndija janë vlerësuar me nga 3 milion denar. Për momentin, ekipi që renditet në vendin e fundit të tabelës si Rabotnički ka fituar voucher me vlerë më të madhe, por gjithashtu edhe Boreci. Skuadra Osogova që garon në ligën e dytë posedon vaucher më të madh se debutuesit në ligën e parë Struga Trimlum. Ky është një vlerësim skandaloz nga RSM që është bërë pa kurfar lloj kriteriume, mbi vlerësimin që as vetë institucioni në fjalë nuk e ka sqaruar se në çfarë janë bazuar këto vlera mbi shpërndarjen e vaucherëve në klube dhe federata.